Hajde një raftu me, qoka, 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 qoka. Hajde një pastu vetë, po ju fortë mdojnë një moftu, zotit. Kam lindë në Pikal, dikun rreth vitit 1935, tanë jetën, si fëmi e kom kalua, me vështirësina shumë të mbaja, që atërë në kohën e luftës. Kem jetua në këshol aty për 20 vjetë. Nën në kom pa prej Shqipërijet, prej aty një të cilt. Të ciltve të le lop të egoj se o kanë zhirë, edhe s'kanë prenu me mohua vetin se jo Shqiptarë. Këtë shpi familjare e shëndrumë në muzej me unë me familje. Jetojmë tash, në këtë muzej në nuk dim si jetojmë. Nështë edhe dikush kanë kujtuj se vetë jam i marë. Por, ma mirë me ka i marë, njëri për kulturën, e vetë komtare shqiptare, se me ka i urtë kundra komi shqiptare. Kam djelë pak ka pak, këto gjallë janë shumë shtira me i përmdjelë. Unë i bashkova, me fështirësina, kem gjysën i kam ble, gjysën ka si shim kanë lurua, por ka edhe që kam marrë me Turina. Vetem një herë, me Turina i kam gjetë dy gjubleta, edhe i kam marrë, nuk janë tërpnu, i kam marrë, i kam prunë këtu. Dëshirem është që këj muze letë din të rrit e brezat e ri se kombi shqiptarë këtu e kanë kulturën. Kur vinë në zansit në vizita, ata shofin se si kanë jetua partit e nëtë. Këj ka pa marak. Mara kujti janë këtë mos me hukë të gjonë. Herë-herë më duket më është i fort, por prapë se prapë kune që e fitina, ndë është të dhunë me baj pas dëshires ti. Ishë Jugoslavia ka kënë antishqitarë. Me ne e kanë pas shumë ma kolaj, jem kënë popull pak, më shtetje kur kanë, pe i kur ku ujë. Sikur, gati me e thanë sikur njërë të pazët. Atër,
çdo drejtime janë kësulme, personale, familjare edhe kombëtare. Nuk kam kjaj as para, as kur më kanë marrë mund hetu si UDB-ja për çështjet kombëtare. Nuk kam kjaj.